Përshëndetje gjithë miqtë e mi, po të shënulleni nga unë Ermir Vajushi dhe mirë se ardhën në kanalin tim YouTube. Vllaznia nuk shkon më shumë se sa parazimi 1-1 në Korçë. Një ndeshje ku të gjithë priqim faktikisht fitoren, megjithatë nuk u arrit një gjë atje. Nuk është fundi i botës, absolutisht nuk është fundi i botës. Një pjesë e parë e cila ishte shumë e dobët për hir të vërtetës, një pjesë e parë shumë e dobët, por jo aq dramatike sa shumë vete bojnë. Skuadra sepse goli mund të hahet gjithsesi goli. Dhe skuadra e Korçës na bani një gol në minutën e 8, ose gabuam në minutën e 9 diçka e tillë. Dhe mas atij rast, domethënë, kontrollin e lojës e kishte Vllaznia, pavarësisht se nuk kishte qartësinë e duhur, por kontrollin e lojës e kishte Vllaznia. Kaluam edhe një 5 minutë, po them unë diku, domethënë nga minuta 25-30 diçka e tillë, një 5 minutë ku skuadra e Skënderbeut pati disa raste, 2-3 raste mos gabuam, dhe mund ta thellonte rezultatin, mund ta bëte akoma më të vështirë. Një terren që më la me dëshiru, domethënë ishte e pritshme faktikisht tu pas parasysh i Bora kishte ndaj disa ditë mite, një anën tjetër dhe mu duk pak terren jo shumë i këndshëm për me luajtur futboll. Megjithatë nuk du mu nal te terreni, as nuk du mu nal as te gjyqtari. Në pjesën e dytë Vllaznia u fut ndryshe në fushën e lojës dhe unë kisha besim që do ta ktheshim rezultatin të drejtën. Por nuk arritëm me kthy, arritëm të shënu një gol me penallti, një lëvizje shumë e bukur e Da Silvës, i cili mori penallti dhe Dilaver që e arriti të shënonte golin. Vllaznia pa disa raste, për hir të vërtetës, sepse shumë njerëz i harrojnë, por ne kishim disa raste. Disa raste në pjesën e dytë, paktën një 5 raste, domethënë kena pas kështu pothuajse flagrante në kuptimin e asaj, por nuk u arrit të shkote më shumë se sa parazimi 1-1. Nuk duhet ta marrim si dramë, absolutisht. Hina i pash komentet e gjana, domethënë, por unë kam vetëm 2 fjalë më u thon domethënë disa njerëzve. Fakti që je i zhgënjym nuk do të thotë që ty të lindhe drejta me me ofendu, me akuzu, dhe gjana më të ndryshme dhe më banale që më kanë pas sytësot. Sinqerisht gjana më banale. Dhe unë du me të thanë 2 fjalë, ti që po e nje këtë video dhe kushdo tjetër, që është si puna jote. Në qoftë se ty kjo Vllazni nuk ka ba mundi i lumtur, ky ekip, në qoftë se ty nuk ka ba mundi i lumtur për disa javë më radhë, pra deri para pak javë, atëherë unë ta them shumë thjesht, shumë qartë edhe shumë troç. Ti pas ke prit që Vllaznia me dyshtu, edhe me zarkryt, edhe me fol. Ti vazhdo e fol, absolutisht askush nuk pengon. Por shumë shpejt ka me të ul kryt. Shumë shpejt ka me të mbyll goja. Vllaznia është e jemja, Vllaznia është e jotja, Vllaznia është e tanëve atyne që e dojnë. Vllaznia do të vazhdojnë rrugtimin e saj. Kush njeh futboll, po paktën prej shumë vitesh, e din shumë mirë që një skuadër futbollit ka edhe krizat dhe mini krizat e saj. Ndoshta Vllaznia po kalon një mini krizë në këto momente. Dakor, është e pranueshme. Forca e kësaj skuadre do të shikohet në vazhdimsi, se sa aftë do të jetë kjo skuadër që më u rikthy shpejt të rezultatet pozitive. Prandaj, jo kam bërë një thirrje, domethënë disa herë nëpërmjet postimeve, nëpërmjet komenteve, dune këtë skuadër, mbështetjen e këtë skuadër sepse ka tan shiknin kundër. Ka tan shiknin kundër. Dhe nëse edhe unë, ti, ai, ajo i vëna kundër edhe na që e dona Vllaznin, atëherë çfarë duhet me bëj Vllaznia? A nuk i shikoni që janë çu tan poshtë në të kundër Vllaznis? A nuk i shikoni se hapen portat thana e saktej? A nuk i shihni arbitra që i kena kundër? Jo se i kena pas ndonjëherë pro, Jo se, por sot në djeg sepse sot jena të dalë kampion. Edhe unë po ju them që Vllaznia do dalin kampion me hir apo me pa hir, Vllaznia do dalin, unë vazhdoj të qëndroj në asaj pjesë. Kush duhet më thojnë, ndaç më thojnë si e normal, ndaç më thojnë, ku diun çfarë doin i thoni, s'më intereson hiç, as pak, zero, nuk më intereson. Unë kam mendimin tim dhe nuk e ndryshoj për askërkën botë. Për askërkën botë. Unë jam i bindur që Vllaznia ka kapacitet për me dalë kampion këtë vit. Ka të tana mundësi dhe kapacitetet që Vllaznia me shku drejt titullit kampion. Ndeshja e ardhshme me Tiranën, edhe unë du që Vllaznia, jo du, por do në gjithë, por jam i bindur që Vllaznia do të kthejë te fitoria. Do të kthehemi te fitoria, ndeshje me Tiranën, me shumë surpriza, por këta janë ndoshta pjesa më e rëndësishme përpara rezultatit, dhe në fund Vllaznia do të fitojë ndeshjen, edhe do të kthehena përsëri. Do të kthehena përsëri edhe ju që keni filluar me me ofendu, mos me lënë gjapa, than, jam i bindur që shumë shpejt do të zhdukeni prapë ashtu siç jeni zhduk,
për shumë e shumë kohë deri sot. Ju përshëndes tanëve. Ciao.